Ai qeni ekipin mund, do një me lu me lojtarët mirë të FIFA-s. Atëherë lemni t'ju prezentoj U7Buy. Aty mundeni me Black Coins për akontin tuaj shumë lehtë edhe lirë, ku për 10 minuta përfundon transferimi. Vetëm e zgjatni platformën edhe e zgjatni shumën e cila ju nevojitet. Kur të kaloni tek pagesa, siguroni që tek kodi zbritjes ta shënoni kaboom në mënyrë që të keni 5% zbritje për çdo lloj blerje. U7Buy, shpejt, lirë edhe sigurt. Linku i faqes gjendet më poshtë në description. Faleminderit. Ka dorst, ka mira, mu malçu fure, mu jella, çu jë. Kështu, miqë të ndëruar, këtu jemi. Veç pjak si, jena venin e të ret. I kum hi, i kum putësit ekipët Premier Ligës, i kum pësu me lujtë futbola. Pasha zëten. Gjatë pik, gjatë 5 pik për venit por. Du më thamë 5 pik për venit por, jo gjatë 5 pik. Në Europa League kena mërinë semifinale. Monaco ne kena mujtë që Wolfsburg semifinale. Ta është ti. Kështu i kem litarë, litarë përdukëm bugur. A bja fusi me ekipin e parë një sim. Fitore, dua fitore, ekipi i parë kundër Aston Villas, një. Ma bedje ma, ma kësi gjeste. Edhe, veç pi u thamë Bajrami me Korenicën, edhe pse janë mesfushor, nëse s'ka bëjt top gola shënust janë. Qërë, Korenica, edhe Bajrami. Nese, mu qiko ka broja. Broja, pe kuri tu smu, dishka... Së nga këfilet. Kështu me fitu Premier Ligën, nuk besoj që mujna me fitu. Gjatë e ka 6 pik jemi largë edhe 4 loj smujmë. Kështu që top 4 me siguru. E Wolfsburg, Wolfsburg janë shtë rëndësishëm. Kështu që e qesim ekipin e dytë. Ose, a di shka, e qesim Bayern. Ajde, Crystal Palace. Mfadil Vokri. Kjo dojtë fito. E bedjem. Okej. Okay. Europa League, Europën e kem syni me fitu. Semifinalja kundër Wolfsburg. Holy, i ki bat do vjetë lutna. Ajde! Po ta fitojmë Europa League-ën. Qkymita e dishka, o të më pëllqy ma shumë se parë që arra dhe si dipse. Armen thoqe aty. FC Balkani në semifinale kundër Wolfsburg. E dhe ja, ku e kemi në stadiumi i gatshëm. Tifozët e gatshëm. Ajde, Balkan. Rashic. Atakon në Rashic u shtylla. Ha? Mo. Ajde. Bajram. Bare. Kastrat. Bajram. Bare. Qa e gole? Aj, pas ka prej. Okej. Rashic, atakona Rashic, jes të atakona. E fat keq. Ajde, mitaj. Bajrami, Kedibare atakona një gol. O, mabe bro, me të vërtet, një lojtar klas. Gabim Armen Taci, bukur ka lexuar lojën, por gabon në pasim Armando Traore. Memphis Depay. Mundohet që dëgjej golin tjetër me këta aksion, Kedi Bare pason të Korenica! Qky Brooks, dy gola i ka të viju. Këtë vje keq. Mitaj Bajrami, Kedi Bare! Kedi Bare sërish. Kedi Bare. Okej, Ramani atakona një god. Gjimshiti ty atakona. Kona një... Sta kona. Armando Broja, Kastrati. Kastrati avanson, Kastrati me shpeci. Ha! Ha! Pro! Miç. Kjo ishte një gol. Kastrati për te Broja drejt në gol. Qicone aty, falë driblimi nga Kastrati. Brooks e qon me pjuj e dini tjetërën. Edhe sim i bukur. Ajde. 4-2, na kanë dhënë një gol, po nështë. Liverpooli është i pari me 7 pik. Manchester United i dyti me 6-5. Mduhet me mujt Liverpoolin në mënyrë Manchester me fitu. Zban. Unë si fans i Manchesterit nuk muj me leju këtë sen. Ajde, po ta mujmë Liverpoolin. Ti pas ka letar të lodhen.
Daulan Xhaka, po, për fat keq, nuk ka pranuar më zgjat kontratën. Edhe zgjidhje me Poolin ai kena shumë. S'm kujtohet. A ken kur kena luajmë ta? Kastrati ky. Hajde Kastrati. O bo bo miç. O o. Ai pat. Ai pat. Ai jam i vetmi. O. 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 Ej, faul. O jo be Kastrati po di çfarë. Hajde. O stash full focus kabum jam. Jam super kabum. Çe, sa thash super kabum, ma fut gol. Leki. Pak jam me o këtu ja fui kompt. Hajde për Manchester United Balkan. Nëse sune fitojmë na bile Manchester United. Hello Manchester United. O çoje. U ku e mbrojti? Ka, qyshe ka kap, mër. Thoqi. Hajde, qilu. Bro. Tush, ka bo. Që, Sala Sens ka bo. Ani, do gola i ka dhom do sene, po. Ka, ka, na ka. Nuk ka trishtu. Ultimate difficulty miç. Ko, e ka palu thotin. Opa bro. Bro, 5 star weak foot. Po që aja petën bën. Lëtari një. Sinar litet. Oh. Që lëja balkonit. Sty. Qashtu. Hajde anja. Që veç far pasime, veç këqyrne, kur ton, pap, qashtu. Mos, Salah, mos. Uff. Ta shë mbo që sa vjetë karrierë, 4 vjetë, këtë ekipët jenë. Oh, shhh. Shka hupe o bro! Aj, shnosh. E pranoj humbjen. Oh, kan qo. Ka, edhe mas tre dite e kena pas këta. Një loj i sakatoj, shultëmet një loj të sakatoj. Okej, Balkani, pas një disfate të rënd. Shka me bo. Vesh top kasën ta kem të sigurët me inë Champions, nëse se fitojmë. Ta është. Etësim, s'ka kur gjon. 5-2 jem, 3 gola avantaj. 3-3. Mirë. Balkani shko në finale të Europa Ligës. Me kanë kem finale, befa. Me Milanin. Ja, hajde pëmbyllim sezonin. Me Balkanin edhe... Mita e Mostanin. 2.8 milion. Këshyre, 26 milion profit. Që t'loj pjafusim sim. Ama tjetërën du t'me lu, se... Ko ka rëzik. Veç top ka që në zban me hup. Hajtë që ta, Southampton, njëherë nga ka mujë Southampton. 4-1, Bardhe, Celina, Idrizi. A dërgjone, mund që je pas ka ngërë. Postert, ta shë kena Chelsea, na? Portugalia më ka ofruar pun. Vjekeq. Nëse e fitojmë që ta... E sigurim të pëkaqen. E la diçka! E la kena me shti Muricin. Murici, ajde, du një super performance pite. Kai Havertz, ky lojtar. Një farë lojtar, u 27 gola në Premier League.
showing patience as well as persistence. Obe kur po të kalojnë çështu sum pezë. A be çet keq që ka Ramoni o pak i ka dal. Si pe kalon averzi mo çao bella. Kurenic, hajde ako një përgjigje të shpejt Josko. Se si gjell komt i kanë si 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 salmona që këtë ndetje, e dish. Ultra instik. Murici, a, ki shpeci, op, pas ka shpeci Murici, oh! Murici! Sy! O, oh, se mora sy, harova. Qe Murici? Fute brojen. Pse me shti brojen? Pse me shti brojen? Tre goma një arsye, pse me shti brojen? Vedat Murici. Ka pasur shumë spekulime se përse ka bum, nuk ka startuar brojen. Por me sa duket, besimi për tek Murici është shpërblyer për ka bum. Po du pak mi bo konkurencë Armando Brojës që mu mlu ma mirë tani. Mos të menon që veç pëse më të të kotër, a e kotë sigurum venin. Ja, babo, ka dalë. Oh! Rashid. Qype Rashid syshe hupi që aty i. Pe, ja ka kajt në nënën. Që shtu ka njerë po. Po më trullovët. Ha! Pa! Murici! Obe si, si, si! O, oh, harova me basi, bre. Ka, vavo! Hat trick për Murici në kismet. Vedat Murici. Qyre. O, s'ka kush e nal. Ka, babo. Shiqone kërcimin e Murici si një salmon. I cili kërkon që të dalë në det. Ajde, hat-trick Murici. Hat-trick Murici sa shpejt miq kundër Chelsea-t. Edhe Murici ka mukan ajt që ka muna... Ka muna siguru top kachen. Ramoni, o që... O, be! A be shkon lesh. Shkaj të bon be haver të vlaqko. Që e nali me Ramonin i bjena pe tupi. E nali me këta i bjena pe tupi. Ets, ets, ets. Fat. E gjitha është fat. Kabum proteston. Proteston kabum në fat. Kërkon që NASA të shkoj në varë edhe ta këthej këtë moment të shpërus. Hajde, Rashid, hop, hop, hop. Rashid. Qoma. Uuu, qashtu Rashid. Green timing, s'ka shansa me huq. Qiqone, s'ja huq. E qon gollën, full power. Jeni të mirë pritur sa artë të doni. Të gjithë. Oh! Stevie Frasheri. Edhe ky. No. Oh, ja! Murici, në gol më të pa. Op. O, qyshe e nali krosimin e kastratit brez, di shka i koft. Bajram. Ej, faul. Pfa, jako e kemi. Bajrami. Edhe ky një super letar. Që u kanë kyç këtë sezon. Që. Da, gol, s'ka dushime. Vartë të regon, po, ajna në regol, qashtu. Bare, shë një pasim. Murici! Shtiva! O, Murici! O, komën e djath! Qoje te... Te kifar... O, hajde! Qoje te zdruksori, pak më ta drejtu be, fa, milen. O, Hetriki! I fishkëllon! Qyp! O! Shtej, hajde. O, qyre poshtë mërë, o, far pasimi për tek Uzuni, edhe ky. Shka jam të bon, edhe unë, bajt nështë, s'ka lidhe, jena të fitu. Uzuni më falë që ta upa një gol, po, hajt. Pa qara da bukur, i fuqishëm në top. Bardhe, pasim për tek Zhegrova. O, Murić! Murić! Yeah! Murić!
Sy, bale sy. Sy. Ja ku e kemi zoti hat-trick. Zoti Vedat Murici. Ka, far hat-tricki. Oh. Çfar pasimi bukur. Edhe Murici, oh çfar teknike. Chelsea. Shko, vlad shko, luj menaj Liverpool. Ose jo Liverpool, se na mujtë Liverpooli. Hat-trick Murici. Hajde, hajde ina një intervist. Uove qit ma Muricin, qush me lavdu Muricin. Vedat Murici, qashtu. Vedat Murici mundet, just loves to play, was a pretty breathtaking. Vedat Murici mundet me drejtu ekipin për gjëra të mëdha. Kjo është e vërteta. Desha fundit e këtij sezoni, Tim Holly. A di shka, ka më citi Tim Holly, mos ta leshi. Kjo ndeshje thuja hit s'ka vlerë, kështu që e shtim lojtarët shka s'kan lu. E shtina Uzunin, e shtim Celinën, Idrizi, Laçin, e shtim Alitin, Mihaj, hajde, Vojvodën, Mitaj, edhe Holly. Edhe këtu ishtim do zëvëndësime kur s'ka lu. Kastrati kelu, Muricit mojnë aty zëvëndësime. Edhe Mira. Hajt, fitut, fitut, s'ka lidhje. O, ma ka nërgjës ditën Murici pasha zotin. Komën e majt e ko si raket nukleare. 2-3, s'ka lidhje, veç luni pak. Edhe tash, momenti që e kena prit. Edhe pse jemi të kualifikuar për Champions League sezonin tjetër, na vyn një trofe si Europa League. 107 milion? O, bobo! Veç këshyrën e profit. 198 milion, 107 milion i kena dhon bordit për Premier League-ës. Qysh po shihet kena me pos armatim për sezonin tjetër. Europa League, finalja miq. Qune kur të mblokohet si atëherë kur ta qëmë kupën të naltë. Këtu pa dyshim duhet ekipin matë fort s'ka ven për tërta mërta. Edhe... Hajde. Ajeni gati për finalen e parë të kupës evropiane për Balkanin. Ky ekip... Pa fjallin që e ka bërë krenar shqiptarin. Hajde! Balkani në finalet e Europa Ligës, me gjithse e ka siguruar vendin e ti në Champions League, kërkon një trofe të hishëm si ai i Ligës Europiane në kabinetin e ti. Dhe përse jo, asgjë nuk është e pamundshme për këtë ekip. Armando Broja, duke që i ka një pak i noti me që... Oh, i noti bros, nuk shpërblehet. Edhe 5 star, ja ku mba weak footin, ba, pet ka njerës, pet që lën. Bajrami! Të Antonio goditje nga distanca, por blokohet. Milani me sa duket i ka bërë detyrat të shtëpis. E di që Balkani është i rrezikshëm nga distanca, sidomos Bajrami me korenicën. Dhe nuk dëshiron t'i lejë asnjë shans. Armando. Kedi bare. Armando! Dhe ja! Milani e bën gabimin. Si shumë, si që kanë bërë shumë ekipe ndaj Balkanit. I kanë dhënë hapësirë. Dhe Armando Broja lëshon eksplozivin e ti, dinamitin, me këmbën e majtë. Dhe Balkani duket me të vërtet në formë. Ramos Gjimshiti ka marrë topin bukur. Nuk mashtrohet letë ky lojtar. Ka eksperiencë. 31 vjeçari nga Shqipëria. Bajrami i tregon bros, nisu bro. Broja me hapsir. Goli dyti ti. Armando Broja. Nuk gabon. Dhe ju tregova. Strategia e kabum ka dhën frutet e ti. Duke e lën
jashtë 11-qës Armando Brun. Shiqone. Inati e bënd vetën. Hajde. Bukur, KD Barre. O, miq. O, miq, një pasim për Kastratin. Kastrati. A, do t'a lëshon një tjetër prell, por Majgnan. Majgnan i vëmend shumë. Një me një, por mbron. E pret goditën e Kastratit. Dhe Milan nuk po duke që ka përgjigje ndaj mbrojtjes, por... Jo, ja, ku është mundësia? Por, pasi të kalohet mbrojtja, është edhe një mur me emrin Stevie Frasheri, i cili nuk është letë për të kaluar. Si e Milanit, por mbrojtja Ballkanit e vëmendshme. O, shiqoni, shiqoni shpejtësinë e Kastratit. Kastrati bukur. Sërish kundër Majnan, mundohet ta parabulloj portierin, por Majnan. Op! Bajram bukur. O, miq, 2-1. Një sulm i Ballkanit. Kjo mund të mbyllë gjithçka. Korenica. Pasor, o, çfarë gabimi Korenica. Pasimi i dobët. Shansi vërtet për ta mbyllur këtë lojë. Bajrami. Korenica! Dhe mbyllet, miq. 3-0 meriton Korenica. Nuk ka asgjë. Nuk besoj që ka ndonjë shans për Milanin në kaq pak kohë që të arri një përmbytje. Vetëm 11 minuta e ndajnë Ballkanin nga trofeu. Nuk ka vetëm nëse bijen e Meteor në këtë moment. Ballkani për ndryshe e ka të sigurt Europa Ligën, Ligën Europiane. O, aty Thuram, driblon Thuram. Ndidi, në fakt, Ndidi ka dribluar një mundësi për Milanin. Do shte një gol ngushëllimi, por asë dhe atë nuk poja lejon Ballkani. Tjetër aksion, Korenica, akoma ka energji që të qojtë topin për para. Por Nunes. Korenica, interprite topi. A do kemi një gol, krosimi, largon dhe jako e kemi, miq. Ballkani 3-0 në finale. Dhe Milani duke i dëshpëruar, por golat nga broja, dy gola nga broja dhe një nga Korenica e vulosin Ballkanin si fitues të Ligës Europiane 25-26. Të zgabë 25-26, po. Faleminderit, faleminderit. O, shka bona. O, e shtiva gol. Fuck. O, ju kërkojnë djesë, miq. Pahiri. Ja bona skip trofeut. Ja u kam bërë një champions. O, më falë, më falë, më falë. Shit. Hajtë se zine e kena qu pak të nalë të abedin. Dhe jako e kem winner. Hajtë të qujmë sa nga ka vanë bordi. Bord bina dhe lek. Vje keq. 8.6 milion. Hajtë se në Champions ja u kam bord. Për fat keq, s'ku mujt me në Liverpoolin me fitu. Nedim Bajrami. Top asistuesi në Europa League, 6 asista në 9 ndeshje. Dhe qyshon, top golashënues të Premier Ligës, Havertz me 30 gola, Hazardi, Liverpool. Për fat kesë në e Ballkanit sa. Edhe, ja ku i kemi miq, për mbyllet sezoni. Apo, vistja ma t'ja bëjnë ato kontrata që timve. Team Holly për fat kesë, nuk kam nevoj ma për servisin për shërbimet tua. Tifi dhe analiti nëse dën, mujna më ta shtymi edhe pak. Që një tëtë maj që hajtë, si djetë. Taulian Gjoka ka pranu me shku me një ekip FC Copenhagen. Enea Miaj, ti vlashko, që e 25. Hajde, edhe Enea Miaj. Edhe këta dy do të në dalin.
e përmbyllim sezonin. Normalisht që bordi është i gëzuar me neve. Se s'u bëgjën fjallin e duar. Faleminderit bord, kam respekte, veç kur s'kam arru që e munu më mëzërë me sezonin e parë, kështu që ty kam të ti. Post currency. Edhe sezoni i fundit në Ballkanin miq në Champions League. Kryesore kam u kon championsi. Tani Premier Liga, këto kupa tjera, ciao. 200 e kusur milion profiti kemi pas, kështu që t'lutna. Ina çto? Edit club, po. Mos haroj, duhet stadiumin me ndru, që e ndrojmë që ta shbile. 95 milion nga kanë dhënë. Mirë, nuk o keq. 95 milion. Plus me fitu këtë turnirin prezizional, mirë bëndë. Faleminderit board, 95 milion, o një budget i bugur. Edhe vetëm ta bëjmë stadiumin. Stadiumin i cili do renovohet gjatë verës. Matë madhin, hajde, shkojmë me matë madhin. Edhe... Fadil Vokri, o bobo, një renovim totalisht, veç këqyre, gjatë të 8.000 ullëse. Këto ne, po, ja bëjmë, qëshmi ja bëjmë, Yellow LZ. Okej, stadiumin e kemi nërish, 95 milion, bota është e jona. Qysh po shiet, Armando bërë 84, Rashica 85, Korenica, Bare. U, Bajrami pas ka shku 83 me Korenicën. Mirë. Okej, e lam për episodin tjetër, mihi failit. Për mbyllim qëtu episodin. Faleminderit që keni qenë. Me mungë këtë episod, u ka në episod këtë gjej bere qëtëshëm. Tashti, sezoni i fundit, filloj me Ballkanin, veç Champions. Qijem herën tjetër.